Akademiku Kristo Frashëri është nderuar në institucionin të cilin e pasuroi me veprat e tij. Akademia e Shkencave ka hapur dyert jo vetëm për kolegë, miqë, familjar të tij, por edhe për studentë politikanë që e njohin veprën e Kristo Frashërit. Në omazhe kanë qenë të pranishëm edhe presidenti Bujar Nishani, kreu i kuvendit Ilir Meta, kryeministri Edi Rama dhe lideri i opozitës Nursim Basha. Bashkëpunëtorët dhe historianët kolegë të akademikut, që nuk pushoi së kërkuari për të vërtetat të tjera historike deri në fund të jetës, e kanë konsideruar ikjen e profesor Kristo Frashërit një humbje të madhe. Padyshim është një humbje e madhe. Kristo Frashëri ka qenë një nga kolonat e historiografisë shqiptare, një historian për që 70 vjet ka punuar, ka prodhuar dhe ka përfshirë në rrezën e analizës historike të gjitha periudhat e historisë Shqipërisë, duke kapur midis tyre dhe problemet më të vështira të historiografisë shqiptare. Ai ka qenë modeli i njeriu të jashtëzakonshëm në punë, me një vullnet që vështirë se mund të gjesh tek njerëzit sot. Ka qenë shumë i etur për dije dhe ka mësuar deri në ditët e fundit të jetës së vet. Akademiku u nda nga jeta 3 ditë më parë, për më shumë se 70 vjet ka punuar për të lënë pas vepra që do t'i shërbejnë brezave të tërë shqiptarësh. Vepra e tij e parë, një studim i shkurtër mbi Jeronim Deradën, u botua në vitin 1938, ndërsa më të njohurat në lëmin e historisë janë Principata e Arbërisë, albumi Ismail Qemalit apo Historia e Shqipërisë, e përkthyer në disa gjuhë të botës.